Në pikën e përbashkët të kufitare vërmit Smorin, shohim gjithnjë më shumë prezencë të mjeteve të që transportojnë malla nga Shqipëria drejt Kosovës, por edhe nga Kosova drejt Shqipërisë. Vitet të fundit është shënuar një progres për sa i përket volumit tregtar mes së dy shtenteve. Shumë drejtues mjetësh e bëjnë këtë rrugë çdo ditë. Ka nga ata që e bëjnë një herë në javë, por disa edhe 2 herë në ditë. Për drejtuesit e mjeteve, volumi tregtar nuk vihet re, pasi e kanë kthyer në përditshmëri. Në shumë raste, procedurat doganore kryhen shpejt, por në raste jo të pakta e në veçanti gjatë fundjavave, drejtuesit e mjeteve të tonazhit të rënd kalojnë orë të tëra në kufi, ndërsa kolorat e gjata të mjeteve hynë në thellësi të territorit tonë. Më shqetësuese për ta mbetet procesi i skanimit dhe peshohet, ndërsa procedura e doganës kryhet vetëm për mallrat me origjinë shqiptare apo të kompanive distributore, ndërsa për import-eksportet me shtete tjera, Kosova e kryen si procedurë në doganën e saj në portin e Durrësit, e cila funksionon prej 2 vitesh. Pavarësisht të gjithave, sipas informacioneve të marra nga Drejtoria e Doganave, vit pas viti po shënohet rritje e konsiderueshme e shkëmbimeve tregtare mes Shqipërisë e Kosovës, ku sasi më të madhe në volumin tregtar e zën eksportet nga Shqipëria drejt Kosovës.